Marveshe e orit për normalizim të mardhënjive mes Prishtinës dhe Beogradit mund të bëhet kusht për antarësimin e Serbis në bëhe. është presidenti Aleksandr Vucis që e thodit shka të tilë, duke pretenduar se ujdia dhëtë bëhet pjesë e negociatave të kapitullit të 35 me bashkimin e Europian. Marveshe e orit parashikon që Serbia të njohë simbolet shtetërore, të mos kundërshtoj antarësimin e Kosovës në organizata ndërkomtare, dhe që palët të respektojnë integritetin dhe sovranitetin teritorial të njëra tjetërës. Por voci që bëri të qartë se asë që bëhet fjarë që Serbia të pranoj janë të arsimin e Kosovës në OKB. Jam takuar me francesët, gjermanët, italianët, të gjithë e dhe amerikanët për këtë gjë. Të gjithë i din të gjitha. Pas zdo vizite e kam bërë të qartë se qëfar mund të pranojmë dhe qëfar jo. Si që është bërë ditur në takimin e 12 djetorit në Bruxelles, Ministrat e jashtëm të bëhes për të ti kërkojnë zyrtarisht Komisionit Europian të përfshi të gjitha detyrimet nga marveshe për normalizim të raporteve në negociatat për antarësimes Beogradit dhe Bruxellit. Konkluzione duhet të miratuen nga këshilje Europian në samitin e liderve me 14 dhe 15 djetor. Bëje ka theksua regullisht se shpejtësia antarësimit të Serbis në blok, varet nga përparimi në dialog.